Ja Sir Selmani i Renovës dhe Fatih Ismaili i Shkupit kanë mbyllur para kohë sezonin aktual. Të dy futbolistët në fjalë detyrohen të qëndrojnë jashtë pushave për më shumë se 6 muaj për shkak të këputjes së ligamenteve. Rikthimi i tyre në terrenet sportive pritet të bëhet pas qershorit të vitit të ardhshëm. Futbolisti i Renovës Jasir Selmani dhe AIFC Shkupit Fatih Ismaili kanë mbyllur sezonin para kohë për shkak të lëndimeve. Mbrojtësi i skuadrës nga Çairi u dëmtua në ndeshjen me Struga Trimblumin të luajtur javën e kaluar në kuadër të xhiros së 13 në elitë, ndërsa pas ekzaminimeve mjekësore është konstatuar se Ismaili ka këputur meniskusin dhe ligamentin e kryqëzuar të përparëm në gjurin e këmbës së majtë. Ismaili ka kryer me sukses ndërhyrjen kirurgjikale gjatë ditës së premte dhe mbrojtësin tashmë e pret faza e rikuperimit. Sipas mjekave të klubit Bardhëblu, e njëjta mund të zgjasë deri në 8 muaj, me çka Ismaili do të ngelet jashtë fushave deri në përfundim të sezonit 2019-2020. Ndërkohë, e njëjtë situata edhe përmes fushorin e Renovës, i cili u dëmtua në ndeshjen e 4 tetorit ndaj Rabotnishkit në Shkup, që nga ajo kohë ai u nështrua edhe shumë kontrolleve, të cilat në fund konfirmuan më të keqen, këputjen e ligamenteve dhe mungesën e tij për 6 muaj në fushat e futbollit. Jasir Selmani pas një aventure që pati jashtë vendit dhe sezonin e kaluar të Gostivari, të Renova u rikthye gjatë merkatus së verës. Ai këtë edicion me fanelën e skuadrës nga Gjepqishti u paraqit në 8 ndeshje të kampionatit.